Kryeministri Mickoski ka rikujtuar partnerin e qeveritar të Vlenit Bilal Kasamin se si kryeministër është kompetent për zgjidhjet kadrovike në qeveri. Kjo deklaratë e Mickoskit vjen pasi Kasami deklaroi se në përgatitje si për është ndërrimi i mundshëm i ministrit për punë dhe politikë sociale, demografi dhe të rinj Fatmir Limani për shkak të pakënaqësisë nga puna e tij në ekzekutiv. Përplasja Kasami Limani kulminoi pas zgjedhjeve lokale ku ministri ishte kandidat për kryebashkiak të Kërçovës, por i humbi zgjedhjet. Ja sam zadovoljan sa работението на gospodina Fatmir Limani. Unë jam i kënaqur me punën e Fatmir Limani dhe mendoj se është një vlerë e shtuar në Ministrinë për Politikë Sociale, Demografi dhe të rinj. Unë jam mandatuesi i qeverisë dhe unë e përpiloj qeverinë. Nëse dikush këtë e ka harruar, ja rikujtoj. Gjatë një aktiviteti në komunën e Tetovës, Bilal Kasami nuk ka komentuar këto zhvillime, duke pohuar se në mbrëmje mblidhen organet partijake për të marrë vendime. Atë çka pata mbrëmta tham në emision e thash, sot jemi për promovimin e këtij shërbimi. Në mbrëmje do të kemi vendim të kryesisë ku ne do të flasim për veprimet tona, apo për atë që e thash, llogaridhënien e funksionarëve tanë në qeveri. Lëvizja Besa përmes një komunikate ka njoftuar se sonte me fillim në ora 19 mban mbledhjen e kuvendit qendror të partisë. Mbledhja do të mbahet në selinë partijake në Tetov.